Ky rajon është ai që mezi çdo vit po përpiqet të heq ato damkën e tmeshme të historisë dhe që papritur rizgjohet në anën e gabuar. Prandaj është shumë e rëndësishme që ta kuptojnë të tërë që nga ata që flasin për vëllezërit të mëdhenj, vëllezërit vegjël, tek ata që kërkojnë arsye të mos arsyes në vazhdimësi për të shtyrë zvarr këtë proces, se interesi ynë kombëtar, interesi i Shqipërisë si shtet, kërcënohet nga kjo situatë. Dhe ky rajon nuk është as i Albinit, as i Aleksandrit. Ky rajon është i popujve, i shteteve që e popullojnë dhe që e administrojnë. Dhe ky rajon ka vuajtur boll nga nacionalistët, nga nacional folkloristët dhe nga përplasjet e vazhdueshme, cilat mund të kenë pasur justifikimet e tyre në kora tjera, por si kanë më sot, kur sot jemi në mes të një Europe që kërkon me çdo kusht të mbështes paqe. Dhe më falni, po për ta thënë deri në fund, kjo situatë i shkon për shtat vetëm një fuqie, që është Rusia. Nuk i shkon për shtat asnjë tjetri. Nga këto përplasje dhe nga kjo papësi për të ulur me durim dhe për çuar përpara një proces që është shumë i vështirë, por që është e vetmja rrugë e mundshme, nuk fiton as Europa në kuptimin Europa mesnesh, jo Europa e madhe, po as ajo nuk fiton. Fiton vetëm Rusia.